Falënderimi I takon vetëm Allahut, Zotit të botëve, Atij që na thret çdo ditë në falje, në pendim, në mëshirë, por ne shpesh heshtim. Atij që e hap derën e mëshirës, edhe kur ne I mbyllim zemrat tona. Salavatet dhe selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, I cili sela asnjë rrugë të mirë pa na e treguar, asnjë të keqe pa na paralajmëruar, dhe sela asnjë shpirt pa I thënë kthehu te Zoti yt se ai të pret. Të dashur vëllezër, xhamat I vlerësuar, tema të cilën sot do ta shtjellojmë është sa herë të ka thirrur Allahu e ti su përgjigje. Muhamedi alayhi salam ka thënë Allahu xhalla shanuhu çdo natë zbret në qiellin e dynjas dhe thot: a ka ndonjë që më lutet që ti përgjigjem? A ka ndonjë që kërkon falje që ta fal? Çfarë do të thot kjo për mua dhe për ty? A është vetëm një hadith për tu dëgjuar, apo është kufiri mes jetës dhe vdekjes shpirtërore? O njeri, Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu të ka thirrur shumë herë, por a je ndalur ndonjëherë ta dëgjosh me shpirt atë zë? Kemi shtëpi më të mëdha, por më pak qetësi. Kemi tryeza plot ushqim, por zemrat bosh. Kemi dritë elektrike, por mungon drita në zemrat tona. Kemi më shumë orë në mur, por më pak kohë për Allahun xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu. Kemi rrjete sociale, por jemi më të vetmuar se asnjëherë. A kemi gjithçka? Por pse nuk jemi të qetë? Pse zemrat tona janë të lodhura edhe kur trupat tanë pushojnë? Sepse I kemi ushqyer trupat, por kemi u lënë të uritur shpirtat tonë. Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu të thret çdo ditë, jo për të friksuar, por për të zgjuar. Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu thot në Kur'an: ja ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. O ju që besuat, përgjigjuni Allahu dhe të dërguarit kur ju thret drejt asaj që ju jep jetë. Pse thot drejt asaj që ju jep jetë? Sepse njeriu që nuk I përgjigjet Allahu xhalla shanuhu është gjallë me trup, por I vdekur me shpirt. Ai shkon në punë, flet, qesh, por zemra I është fikur. Allahu xhalla shanuhu e thret, por ai është I zar me dynjan, me telefonin, me vetvete. Mos mendo se thirrja e Allahu xhalla shanuhu është vetëm e zonë. Jo, ai të thret edhe kur sëmuret fëmia yt, kur të largohet dikush që e deshe, kur të dështojnë planet e tua. Në çdo dhimbje, në çdo mungesë, Zoti të thot: kthehu tek unë. E ti çfarë bën? Nervozohesh, ankohesh, e harron namazin? A nuk është kjo mos përgjigje ndaj Zotit xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu? I dashur vëlla, përgjigjo Allahu xhalla shanuhu sot, jo nesër, jo kur të kesh më shumë kohë. Nuk e dim nëse do ta kesh të nesërmen. Caktoje një vend për namaz në shtëpi. Mbyll televizorin 5 minuta për të hapur Kur'anin. Mbyll telefonin për të ndëgjuar hutbën, kur hatibi është në minber. Fal me fëmijët për Zotin, jo për notat.
Filloni me familje një rregull të vogël. Të mos kaloj as një ditë pa një istighfar. Edhe në xhami hyn me istighfar dhe del me istighfar. E jo të hihet dhe dilet me llafe të kota dhe me thashëthemi. Sepse një hap drejt Allahu xhalla shanuhu është një hap larg dëshpërimit. Namazi është jetë, mosfalja është vdekje, pendimi është dritë, kokëfërtësia është errësirë, bashkimi është mëshirë, përçarja është mallkim, puna është nder, përtacia është turp. Kemi treza plot ushqim, por sytë ta nuk falenderojnë. Kemi shumë fjalë, por pak dhikr. Kemi shumë libra, por pak kuptim. Kemi shumë dituri, por pak kemi urtësi. E kur trupi uritet, e ndjejmë me njëherë. Por kur uritet shpirti, e ndjejmë vallë. Kur trupi sëmuret, vrakojmë të mjeku, por kur sëmuret zemra, i drejtohemi Allahu xhalla shanu apo jo? Apo vetëm ankohemi tek njerëzit? Një i ri në Medinë kishte rënë në mëkate. Një mëngjes dëgjoi ezanin e sabahut, hayya ala salah, eja në namaz, hayya ala falah, eja në shpëtim. E mbylli veshin me jastëk. Pas disa ditësh u sëmur rënd. Në çastet e fundit shoku i tij i tha: "Thuaj la ilaha illa Allah." Ai u kthye nga muri dhe tha: sikur të isha përgjigjur asaj thirrje të sabahut, sot do të mund të përgjigjesha edhe kësaj të fundit." Dhe ati dha shpirt. O njeri, mos prit që thirrja e fundit të jetë ajo që të zgjon. Përgjigju sot, sa zemra ende të re. Se nesër do të therasin salatin për ty, por jo për të falur, por për të përcjell. E pastaj do të thonë, Allahu e mëshiroft këtë njeri. Por atëherë s'do të kesh më mundësi ti përgjigjesh. O Allah, na fal që na ke thirrur e ne kemi heshtur. Na zgjoj zemrat që i kemi ftohur me dynjan. Na bën prej atyre që përgjigjen pa vonesë, që e ndjejnë zërin tënd në çdo ezan. O Allah, mos na mbyll derën e pendimit, mos na ngri shpirtin në mëkat. Na jep lot që pastrojnë zemrën, gjuhë që të përmend dhe sejdade që se e braktisim asnjëherë. O Allah, kur të na e falim namazin e fundit, bëna prej atyre që të takojnë ti me zemër të pastër dhe me gojë që thot La ilaha illa Allah. Amin. Wa akhiru da'wana wa anil hamdulillahi rabbil alamin.